Zëvendës kryeministre e Kosovës Donika Gërvalla dha një deklaratë për kryeministrin Edi Rama, duke thënë se para se të japë rekomandime ai duhet të konsultohet me politikantë e miqët nga Kosova. Kosova nuk ka partner më të afërt se sa Shqipëria. Është e vështirë të pranosh që kryeministri shqiptar mendon ndonjëherë ndoshta edhe më mirë se sa përfaqësuesit e zgjedhur të qeverisë së Kosovës, u shpreh Gërvalla, sipas së cilës Kosova ka dëshmuar ditën e diel që është përgjegjës të mbrojë suverenitetin e saj në çdo cep. Propozimi i Ramës ishte që KFOR të qëndrojë në veri të Kosovës dhe të marrë në kontroll kufirin. Gërvalla shtoi se policia e Kosovës është e aftë të ruajë territorin e saj dhe se e vërtetoi fuqinë e saj. Nuk ka asnjë dilemë që institucionet janë të afta për të ruajtur suverenitetin. Policia e Kosovës nuk ka qenë hakmarrëse as ndaj terroristëve as ndaj marrëstirit, por përkundrazi, kanë shkuar në shtëpitë e qytetarëve dhe u kanë dhënë ushqim. Nuk ka asnjë dilemë, janë të afta institucionet të mbrojnë sigurinë e vendit, tha zëvendës kryeministria.